Banorët e Thumanës mbeten ende nën çadra mes të ftohtit të dimrit ankojnë qytetarët shteti na harroi temperaturat nën zero janë të papërballueshme. Moti i keq paralizon vendin, anullohen lundrimet, vështirësinë qarkullimin e automjeteve në veri dhe në jug të vendit. Meteorologët Janari do të jetë i ftohtë dhe me pak reshje. Mbeten në qeli, 2 shoferët që lanë 2 viktima në porcelan, gjykata vendos 30 ditë burg, avokati Muratit thotë se do të apelohet ky vendim. Rriten tensionet mes SBA-s dhe Iranit, Trump do të godasi më fort kundër përgjigjet Irani, SBA-s se Akurajo. Shikues nderuar, ju përshëndes, do të jemi bashkë për këtë edicion informativ të orës 16. Në Fushkruj, shumë familje akuzojnë vendorët se prej 35 ditësh i kanë harruar në çadra. Një prej tyre është edhe familja me 10 antar e Islam Cakonit, të cilët jetojnë pranë banesës së shpallur të pabanueshme, ndërsa nuk kanë përfituar as bonusin e qeras. 10 antarët e familjes Islam Cakoni jetojnë në këtë çadër që pas tërmetit të 26 nëntorit. Aty jetojnë prej 35 ditësh përballë me temperaturat nën zero. Me zjarrin e ndezur nga njëra anë dhe me çadrën që lëviz prej erës nga ana tjetër, kryefamiljari shpreh se askush nuk është interesuar për ta, ndërsa kërkon nga shteti një shtëpi të sigurt. Unë kërkoj që shteti sa më shpejt na ndihmojë o me shtëpinë si kur të dje, se të rrinë ndërtim një shtëpi prapë. Se të rrinë toket me tokën e lopën e gjithë, s'ko këtë më. Në lidhje me bonusin e qeras, Cakoni shpreh se nuk ka informacion për të, ndërsa thotë se nuk mund të lëviz prej banesës së tij, pavarësisht se është e dëmtuar. Kjo për shkak të kujdesit për bagëtin. Po bonus qera ju kanë premtuar? Jo, ato s'di, së nga thënë, nuk e di. Nuk mund të shkoj nga këtu, se kom lopën, kom gjanë, edhe unë jam e detyruar që të rri këtu. Ismail Cakoni shpreh se asnjë përfaqësues i shtetit nuk i ka vizituar ata, ndërsa çdo ditë shqetësohen për fëmijët e vegjël në këto temperatura të ulta. Do të ecim ndërkaq me një tjetër zhvillim, lundrimet nga Durrësi në Bari dhe Anasjeltas janë pezulluar këtë të diel për shkak të kushteve jo të mira atmosferike. Meteorologët shprehen se muaji janar do të jetë i ftohtë dhe me pak reshje, kryesisht në ditët e fundit të muajit. Përkeqësimi i motit dhe era e fortë kanë pezulluar udhëtimet me traget mes Durrësit dhe Barit. Drejtoria e Përgjithshme Detare njofton se porti i Durrësit është i hapur dhe në gatishmëri të plotë, por për shkak të pezullimit të lundrimit në Bari, tragetet që ishin parashikuar të niseshin sot nuk do të udhëtojnë deri në një njoftim të dytë. Ndërsa sa i përket kushteve atmosferike në vendin ton, meteorologja Lajda Porja shprehet se temperaturat e ftohta do të mbizotërojnë gjatë ditëve në vijim, ndërsa reshjet e borës do të jenë të pakta dhe të izoluara. Duke filluar që nga java tjetër, presim që të kemi paksim të reshjeve, ato do të fokusohen kryesisht në ekstremin verior dhe do bore izoluar. Parashikohet në fakt që dita e hënë dhe dita e martë, e cila do të jetë edhe do jenë 2 ditët më të ftohta të kësaj jave, të ketë vlera negative dhe pothuajse ultërsira perëndimore. Krahasuar me këtë javë, java e ardhshme do të ketë temperatura që do të shkojnë deri në -11 gradë Celsius. Ky i ftohtë parashikohet të qëndrojë pak fare, pasi duke filluar që nga mesi javës ne presim që të kemi sërish rritje të temperaturave, të cilat do jenë graduale nga dita në ditë. I gjithë muaji janar do të jetë i ftohtë, ndërsa në 10 ditët e fundit të tij pritet që të nisin edhe reshjet. Tërkaq erat e forta kanë rrëzuar edhe pemën e Krishtlindjeve në sheshin Skënderbej. Ne do të shkojmë aty me pamje direkte ku ndodhet edhe kolegja Angela Celibashi. Angela, të përshëndes. Ndoshta është koincidencë pasi pema hiqet zakonisht në datë 6, ndoshta natyra ose krijuesi kanë dashur që festa mbyllet një ditë më parë?
Përshëndetje, erat e forta në kryeqytet në Tiranë kanë shkaktuar rrëzimin e pemës së Krishtlindjes në sheshin Skënderbej. Fatmirësisht nuk ka patur të lënduar, njerëz të lënduar, megjithëse ka patur panik tek të gjithë personat të cilët kanë qenë të pranishëm në momentin që është rrëzuar pema. Në këto momente është vendosur perimetri i sigurisë në ambientin në vendin ku ka rënë pema dhe punojësit e bashkisë po punojnë për pastrimin e kësaj zone. Gjithashtu era e fortë ka shkaktuar dëme të tjera në sheshin Skënderbej tek shtëpizat në këtë qendër, të cilat kanë mbyllur aktivitetin e tyre për shkak të erave të forta. Gjithashtu edhe në muzeun kombëtar ka patur dëmtime, pasi një xham është thyer, raportohet të jetë thyer, por fatmirësisht edhe aty nuk ka patur të lënduar. Gjatë rrugëve në disa rrugë kryesore të Tiranës ka patur edhe rrëzim të pemëve, kryesisht në rrugën Xhenfize Keko dhe në rrugën e Durrësit, siç raportojnë disa punonjës të policisë. Kjo është situata deri tani, ndërkohë që nuk ka informacione të tjera në lidhje me dëmet që mund të jenë shkaktuar në kryeqytet. Ndërkaq që Angela Sheshi ka qenë edhe epiqendra e festës, çfarë do ndodh me pemën, do të ringrihet sërish në këmbë apo të largohet prej andej? Nëse ke informacion. Pema do të largohet. Informacionet që kemi marrë na thonë se do të largohet pema, ndoshta edhe për shkak të përfundimit të muajit festiv. E qartë. Angela, unë të falenderoj për këtë lidhje direkte. Mirë, shikues nderuar, do të ecim më tej. Ngricat që pasojnë rreshtet e Dvorës janë krijuar vështirësi në disa akse të vendit që këtë të diel u përfshin nga rreshtet e Dvorës në Korçë drejt zonave turistike. Kërkohet me patjetër përdorimi i zinxhirëve. Ngricat dhe prezenca e akullit janë rreziku për problematika në rrugë pas rreshjeve të Dvorës që përfshin juglindjen këtë të diel të parë të janarit. Vështirësi për lëvizjen e mjeteve gjatë paradites ka pasur në aksin Korçë-Ersek, në pjesën fundore të qafës së Qarrit. Përdorimi i zinxhirëve rekomandohet dhe në rrugët drejt destinacioneve turistike, si Dardhe dhe Voskopoj, dhe mëtej drejt Lekasit, e zonave të tjera më të thella. Aksi Qafthan-Kapshtic është i hapur dhe i qarkullueshëm normalisht. Pala greke ka njoftuar se kjo bëhet për të shmangur problemet dhe vështirësitë në qarkullim, si pasojë e prezencës së akullit në rrugë, ndërsa në rrugë po punojnë 2 mjete borpastruese, të cilat do të jenë në gatishmëri për të ndërhyrë në varësi të përkeqësimit të motit. Rreshja janë regjistruar dhe në zonat malore të Librazhdit, ku në Stëblev është bërë pastrimi i rrugës dhe trajtimi me krip, nuk ka probleme me qarkullimin. Veç rajonit juglindor, rreshje dëbore u regjistruan dhe në Tropoj, Dibër dhe Fusharës, Kukës, por pasjell probleme për qarkullimin. ARSH kërkon që drejtuesit e mjeteve që udhëtojnë në këto akse të tregohen të kujdesshëm dhe të jenë të përgatitur për çdo situatë, pavarësisht se rrugët janë të kalueshme. Shtabet lokale të emergjencave thonë se kontraktorët janë në terren dhe në gatishmëri për çdo situatë me qëllim sigurimin e kalueshmërisë normale në të gjitha akset. Ndërkohë drejtuesit e mjeteve këshillohen të tregohen të kujdesshëm, të reduktojnë shpejtësinë, të ndjekin udhëzimet e policisë rrugore, të pajisen me goma dimërore dhe zinxhir, të respektojnë sinjalistikën horizontale dhe vertikale. Një muaj e gjysmë pas tërmetit të nëntorit, banorët e Thumanës jetojnë me shumë vështirësi në çadra, ata po përballen edhe me temperaturat e ulta të dimrit, por jetojnë me shpresën se do të strahohen së shpejti. Jetojmë çadër. Po çadra keqe to çad bie jarë, bie mren. 40 ditë pasi tërmeti i mori gjithçka, kishin një pjesë e banorëve të Thumanës vijojnë të jetojnë nëpër çadra, edhe pse temperaturat këtë ditë po shënojnë disa gradë nën zero. Ku e festove? Në çadër, mrena. Brenda në çadër? Po, nezim pak zjarë, të unë zem në çadër. Me diabet, me azëm, me gjithë kjetër. Dhe po rrinë në çadër? Çadër për të. E kom marrë keshen marrë, keshte kom qanë. Ne rrim këto, ku të rrim? Si mi vetën e për janë thomana kritë. Njëtët e ftohta nuk e shuajnë shpresën se një përfaqësues i shtetit do t'i ofrojë diçka konkrete për strahimin e tyre, pse jo edhe një banesë të ngrohtë me qera. Vetë s'kam takat me bë më shtëpi. Pa punë jam, grum pa punë. Mirë po folë në kretari bashkisë, mirë ka thonë, do sigurojmë, po të shohim mirë kur do të na sigurojë. Çfarë do të sigurim? Për bonus qera thotë ai do jap 40.000 lekë vjetër. Me 30.000 lekë vjetër ku do shkojsh bonus qera?
Ju do të merrni shtëpi me 30.000 lekë në muaj. Po s'ka, as me 30.000, as me 300.000 shtëpi. Në qadrë, ka që me datë 26, por në qadrë. Që 26 nëntor? Po. Vit njëri koj, po? Në qadrë që do. Sa veta jeni? Jam veti 6. Kanë thënë me shku atje në Shëngjinë, s'mund shkova se jam nën kontrolin e mjekëve, se jam me tension të lartë. Vuj nga zemra. Shteti ka ardhë, është interesu? Po, sa interesu kush për zotë hishta? Ka ardhë. Kërkosh, më kanë pa qadrën, nuk më thënë se shtonë qadra, se kanë pas, kanë bëzën hishta. Po vit njëri koj bërë? Shidu, jak të mrenë. Një ditë më parë në vendin e gërmadhave u bën homazhe në nderim të viktimëve 40 ditë pas tragjedisë. Banorët që janë strehuar në hotele ishin paralajmëruar për të dalë dhe për të jetuar në banesa me qerap, por vështirësitë në gjetjen e banesave të tilla e detyruan qeverinë ta shtyjë këtë me një periudhë pa afat. Banesa e kryepolicit të Thethit Prel Milani u sulmua mbrëmjen e djeshme me eksploziv në Shkodër. Fatmirësisht nuk pati të lënduar, por vetëm dëme materiale, ndërsa polici në dëshminë e parë ka ngritur dyshime për një sulm për shkak të detyrës. Dy shpërthime me tritol tronditën Shkodrën mbrëmjen e së shtunës. Sulmi i parë me eksploziv ndodhi në banesën e policit Prel Milani me detyrë shefi stacionit policor në Theth. Nga shpërthimi fatmirësisht nuk pati të lënduar, por vetëm dëme materiale. Në momentin e shpërthimit në shtëpi gjendeshin bashkëshortja dhe vajza e tij, ndërsa polici ishte larguar për në punë. Lënda plasëse e dyshuar tritol ishte vendosur në pjesën e pasme të banesës, tek një barake që përdorej si magazin nga familja. Ekspertët e policisë nisën hetimet për këtë ngjarje, ku vetë polici ka dyshime se kjo ngjarje mund të ketë ardhur për shkak të detyrës, pasi ai nuk ka konflikte të tjera. Prel Milani ka mohuar të ketë patur ndonjë presion, kërcënim apo konflikt të drejt për drejt, dhe se nuk ka një ide se cilët mund të jenë autorët. Ende policia nuk ka autor të dyshuar për këtë ngjarje dhe po punohet për identifikimin e tyre. Shpërthimi i dytë me tritol pak orë më pas ndodhi në fshatin Gludere, tek banesa e shtetasit Kol Bungaja. Lënda plasëse ishte vendosur në portën e shtëpisë. Fatmirësisht dhe këtu nuk pati të lënduar, por vetëm dëme materiale. Familja Bungaja nuk ka ndonjë dyshim përse ka ndodhur kjo ngjarje, ndërsa kanë deklaruar se nuk kanë konflikte me persona të tjerë. Blut thonë se ende janë duke punuar me qëllim identifikimin e autorëve që tronditën Shkodrën 2 herë brenda natës. Gjykata ka lënë në burg 2 drejtuesit e automjeteve të cilët shkaktuan aksidentin fatal që u mori jetën 2 personave në zonën e Porcelanit. Avokati Edmond Muratit, Lavdosh Shej, deklaroi se klienti i tij ka qenë i rregullt gjatë drejtimit të mjetit dhe se do të apelojë këtë vendim. Për personin e timet Jon Xhevatllasi, arrest në burg parashikohet në 238 i Kodit Procedurës Penale. Caktimi si mas sigurinë personal ndaj personit e timet Monseit Murati, arrest në burg me afat drejtor sipas 245 d të Kodit Procedurës Penale. Gjyqtari Sokol Pasho pranoi kërkesën e prokurorit Ervin Karanja, i cili kërkoi masën shtrënguese për 2 shoferët. Që nga momenti i aksidentit, Prokuroria e Tiranës ka marrë në dorëzim ekspertizën paraprake të shkaqeve të ngjarjes. 2 të pandehurit janë marrë në pyetje nga policia lidhur me rrethanat e aksidentit. Drejtuesi i automjetit ngjyrë gri, Edicioni Lazari, ka pretenduar se ka tentuar të ndalojë, por në atë moment nuk i kanë mbajtur frenat. Për këtë arsye është kërkuar edhe një kontrollim të sishëm i kushteve teknike të 2 automjeteve që u përfshin në aksident, ndërsa drejtuesi i automjetit ngjyrë blu Edmond Murati, para uniformave blu, ka deklaruar se përplasja ndodhi shumë shpejt, ndërsa ka pretenduar se ka qenë në korstin e duhur. Avokati i Muratit në një prononcim për mediat tha se klienti i tij ka qenë në përputhje me rregullat e qarkullimit rrugor. Klienti që unë përfaqësoj ka qenë në drejtim të rregullt të mjetit dhe ka qenë në korsin dhe në drejtimin dhe pasi ka hapur sinjalin për të kthyer në korsin tjetër Majtas për në rrugën te Kodra e Priftit, është përplasur nga mjeti Volkswagen Tip Beetle. Nga përplasja e frikshme në 2 janar e 2 automjeteve që drejtoheshin nga Murati dhe Lazari, humbën jetën 2 këmbësor, Erion Balla 36 vjeç nga Rësheni dhe Hidajete Salliu 72 vjeç, banuese në Tiranë, ndërsa shoferi i mjetit tip Volkswagen, Edicioni Lazari, ndodhet në spital si pasojë e plagëve të marra nga përplasja.
Policia rrugore ka tërhequr 176 patenta gjatë 24 orëve të fundit nga kontrolli me radar në rrugët e vendit. Blut kanë arrestuar në flagrancë 13 drejtues mjetesh për drejtim në gjendje të dheur dhe 20 për drejtim pa patent. Gjatë 24 orëve të fundit, policia rrugore gjatë monitorimit në rrugët e vendit me radarin TruCam ka pezulluar 176 leje drejtimi për shpejtësitë e normave të lejuara. 51 prej patentave janë tërhequr nga njësia operacionale policisë rrugore në Tiranë, 47 në Durrës, 49 në Lushnjë Fier, 15 në Lezhë dhe 14 në Elbasan. Në të njëjtën kohë në rang vendi janë vendosur 235 masa administrative për mos rregullim shpejtësie, veçanërisht në qendrat e banuara dhe shpejtësi jo më shumë se 20 km/h mbi normat e lejuara. Mëtej si shkak i kontrolleve me aparatin alkol testues Drager në të gjithë vendin, janë arrestuar në flagrancë 13 drejtues mjetesh për drejtim mjeti në gjendje të dehur, 9 prej të cilëve në Tiranë, si dhe janë pezulluar 41 leje drejtimi për drejtim mjeti nën efektin e alkolit. Po gjatë kontrolleve janë verifikuar dhe arrestuar në kushtet e flagrancës 20 shtetas për drejtim mjeti pa leje drejtimi, nga të cilët 16 në Tiranë. Nga kontrollet e rrugores janë ndërshkuar për mosdhënie për parësie këmbësoreve në të gjithë vendin, 234 drejtues mjetesh, nga të cilët 165 në Tiranë. Gjithashtu janë evidentuar dhe ndërshkuar 456 drejtues mjetesh, të cilët janë konstatuar duke drejtuar mjetin pa vendosur rripin e sigurimit. Ndër të tjera, sipas policisë, 24 drejtues mjetesh nga vende të ndryshme të BE-s janë konstatuar me shpejtësi mbi normat e lejuara, shumica e të cilëve duke përfituar nga lehtësirat e parashikuara në kodin rrugor, kanë dhënë pëlqimin për të paguar dyfishin e maksimumit të gjobës për shkeljen e konstatuar dhe ju është rikthyer përsëri leja e drejtimit. Policia ndër të tjera apelon drejtuesit e mjeteve për respektimin e normave të lejuara të shpejtësisë, pasi kontrollet do të jenë të pranishme në çdo rrugë të vendit. Një 87 vjeçar u dhunua dhe u grabit në banesën e tij në fshatin Memaliaj. Autorët të paktën 2 persona e dhunuan dhe e bën të moshuarin për spital, ndërsa i morën edhe një shumë të konsiderueshme parash. Grabitjet e dhunshme u rikthyen në Memaliaj në ditët e para të vitit 2020. 2 persona hynë gjatë natës në banesën ku jetonte i vetëm 87 vjeçari, Hiçmet Ramadani. Me dhunë e kërcënime, sipas burimeve, ata kanë marrë një sasi të konsiderueshme parash që i moshuari i kishte në banesë. Raportimet e familjes pretendojnë deri në 1.2 milion lek, por policia ende nuk ka konfirmuar shumën e grabitur. Sipas burimeve, 2 autorët e kanë dhunuar të moshuarin e më pas e larguar me paratë. Kanë qenë fëmijët e 87 vjeçarit që fillimisht e kanë dërguar për ndihmë mjekësore në spitalin lokal e më pas për trajtim të specializuar në spitalin e Gjirokastrës. I moshuari ka marrë aty ndihmë mjekësore e më pas mësohet se është kthyer në banesë. Policia e Gjirokastrës thotë se ndërkohë ka nisur një hetim për të identifikuar autorët e grabitjes së dhunshme. Për këtë qëllim janë marrë gjurmët në vendngjarje dhe dëshmia e të moshuarit. Grabitjet e dhunshme mbeten një fenomen i përhapur gjërësisht në qarkun jugor të Gjirokastrës, ku objektiv më së shumti janë të moshuarit që jetojnë vetëm. Më 21 dhjetor, një grabitje e ngjashme u shënua në Dropull, ku një e moshuar u dhënua nga 3 grabitës. Ngjarja mbetet ende e pasbardhur nga policia, ashtu si edhe në shumë raste të tjera. 3 persona mbetën të plagosur në Burrel dhe Fushkruj në përleshje me thika. 2 vëllezër u sulmuan me thika nga 3 persona të tjerë në qytetin Verlindor, ndërsa në Fushkruj një 16 vjeçar plagosi të vëlla. 2 vëllezër mbetën të plagosur në Burrel pasi një konflikt mes të rinjish përfundoi në përdorimin e thikave. Ngjarja u regjistrua në një prej rrugëve kryesore të qytetit, ku të rinj, sipas policisë, u përfshin në debat për motive të dobta. Të plagosur mbetën 2 vëllezër, përkatësisht 22 dhe 25 vjeç nga fshati Shelli i Matit, ndërsa autorët janë 3 persona, një prej të cilëve u arrestua, ndërsa 2 të tjerë janë ende në kërkim. 2 vëllezërit e plagosur u dërguan në spitalin lokal, ku sipas burimeve ndodhen jashtë rrezikut për jetën, ndërsa një adoleshent është vënë në pranga pasi plagosi me thik vëllain e tij. Ngjarja ndodhi në Luzë të Fushkrujës. Sipas policisë, 16 vjeçari me iniciale OO, pas një konflikti të momentit, sulmoi me thik vëllain 22 vjeçar. Ky i fundit është dërguar për ndihmë mjekësore.
Në Lezhë ndërkohë, 2 vëllezër u arrestuan pasi shpërndanin lëndë narkotike në qytet në doza të vogla. Policia lokale thotë se kishte informacion për veprimtarinë e 2 të rinjve, ndaj zhvilloi operacionin. Si rezultati i kontrollit, policia gjeti dhe sekuestroi në cilësinë e provës materiale një sasi lëndë e dyshuar narkotike kanabis sativa, e ndarë në 37 doza të vogla, gati për shitje, si dhe një sasi lekësh të përfituara nga shitja e lëndës narkotike. Ish deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saliani ka quajtur vendimin për dënimin e tij politik dhe që nuk bazohet në asnjë provë konkrete. Sipas Salianit, me anë të këtij vendimi, gjykata ka deklaruar se është tentuar që t'i dëmtohet reputacioni një kriminali. Pas zbardhjes së vendimit për dënim, ish deputeti Ervin Saliani akuzoi gjyqtarin Artan Gjermani si të ndikuar politikisht. Ish deputeti demokrat tha se ai nuk ka asnjë provë dhe ka falsifikuar faktet. Vendimi i djeshëm nuk ka asnjë provë, asnjë fakt dhe asnjë logjik se si ka bashkëpunim mes personave që nuk njihen. E pritëm gjatë dhe e prita gjatë në fakt se si do të justifikonin dhe nuk ka justifikim. Gjyqtari e pranon në vendim që nuk ka njohje të mëparshme mes meje apo gazetarit Doldashi dhe nuk ka asnjë komunikim dhe asnjë kontakt me dëshmitarin e sajuar Alfred Alizoti, por pavarësisht se nuk njihemi dhe nuk kemi asnjë kontakt, prap kemi bashkëpunim sipas gjyqtarit. Sipas Salianit, me anë të këtij vendimi, gjykata ka deklaruar se është tentuar që t'i dëmtohet reputacioni një kriminali ndërsa u dënuan denoncuesit. Pra, a mund të konsiderohet reputacion publik ai i një të dënuari me 7 vite 4 muaj burg, i cili nuk e kryen dënimin, por shkon menjëherë në burg pas publikimit të këtij audiopërgjimi? Në vendim është falsifikuar fakti në lidhje me aktin e ekspertimit. Në vendim citohet se akti i ekspertimit erozon mundësinë që zëri në audiopërgjim të jetë i agronxhafet. Ndërkohë që akti i ekspertimit që kemi bërë publik me 10 herë tregon qartazi që zëri është i ngjashëm me zërin e agronxhafaj dhe vetëm sepse nuk kanë çuar materialin bruto. Ervin Saliani tha se banditët me apo pa mbështetje politike në polici, prokurori, gjyqësor apo kudo janë, do të mbajnë përgjegjësi përpara ligjit. Në nisje të këtij viti, tregjet në kryeqytet janë të zbrasta, pasi qytetarët ende nuk kanë nisur blerjet e produkteve ushqimore. Tregtarët shprehen se blerjet nisin pas datës 15. Ditët e para të janarit kanë qenë pushim dhe për tregtarët në kryeqytet, kjo jo sepse ashtu kanë zgjedhur, por sepse qytetarët nuk kanë nisur me blerjet e produkteve ushqimore. Absolutisht asnjë gjë. Xhamxhinjeri s'ka. S'ka lëviz, s'kan lek njerëzit. Sa kanë e me pushime, për vizita, për gjëra. Ndobët shumë, s'ka lek. S'ka pas lek. Gjithsesi është pak më e vakët se para vitit të ri. Tregtarët shfaqin pak kënaqësi për fuqinë blerëse, ndërsa shprehen se qytetarët nisin të blejnë sërish pas datës 15 janar. Tamam besoj se sot ose javë tjetër mendoj se. Atëherë mbaron ato të vitit të ri dhe fillojnë majna pak në pak. Majna 100 lekë, 200 lekë, edhe bëjt xhiro këtu. Sipas tyre, shkak janë furnizimet që kanë bërë për festat e fundvitit. Si gjon. S'ka mundësi me ble. Qa vesat e që i kom ble, mo të tiru i ka i qikit e haj. S'kan para, po se kanë marrë për vitneri, kanë ngilat o rezervat të konsumojnë ato. Sigurisht që kanë furnizime akoma, ato njerëzit të klientët marrin ato që kanë mungesa. Vitin 2019 e konsiderojnë si të dobët, teksa shprehen se qytetarët nuk kanë të ardhura të mjaftueshme për të blerë si më parë. Një qfare, zero me bisht. Një qfare. Po pse? S'ka, kanë fuqia blerë se s'ka para. Me qatë i blenë, me ato rogë, me ato pensione. Dobët ka qenë dhe vitet e kaluar. Këto vitet e fundit ka qenë shumë dobët. Shqiptarët e kanë festu vitin e ri, kanë bërë festën me mundësitë e vete, gjithsesi gjithë me ato mundësi që kanë. Pavarësisht pakënaqësive, blerës të shumtë shfaqen në optimist për ditët në vijim, teksa shprehen se situata ka qenë e tillë edhe vitin e shkuar. Festat e fundvitit janë padyshim perioda më e bukur për shumë njerëz, por fillimi i një viti të ri nuk është gjithnjë thjesht. Rikthimi në përditshmëri dhe në punë pas një periudhe pushimi shoqërohet edhe me stres sipas psikologëve. Ditët e pushimit të festave do të përfundojnë të dielën, ndërsa e hëna shënon dhe ditën zyrtare të kthimit në punë të punonjësve dhe ulje në bankat e shkollës për nxënësit.
Rikthimi në normalitetin e përditshëm shoqërohet edhe me përjetim të stresit, që sipas sociologëve është normal. Këto strese përcakton një masë të madhe nga shumë faktorë. Një faktor është lloji punës. Për ato që merren me punë krijuese, fëmijët mos bënin pushim total. Por njerëzit kanë punë të rënda, stresante, fëmijët të shkuten sa më shumë nga situata e punës. Dervishi shprehet se moshat e reja janë më të prekurat nga kjo simptom, pa përjashtuar edhe nxënësit. Nuk ka kthehen në shkollë dhe ata kanë problemet e tyre, por ndryshe po të them një nxënës i mirë, i shkëlqyer, që ka një background, ka një autoritet në klasë, ku kthehet më me sportivitet, hyn më shpejt mekanizmin e të mësuarit në shkollë, ndryshe një nxënës i cili ka probleme, i cili është i stresuar. Moshat e reja janë më të prekura edhe kur janë me punë krijuese, ke hallet deri në 40 vjet, po pastaj shtrohet pyetja, pastaj mësohesh. Dervishi këshillon që kthimi në rutinë të merret me sportivitet, ndërsa në ditët e para sugjeron që të mos shmanget edhe argëtimi gjatë orëve të pasdites.